Një sasi e konsiderueshme tritoli shpërthej orët e para të mëngjesit të kësaj të martë në një pallat në rrugën Margarita Tutulani në Tiranë. Sasia e tritolit e vendosur pikërisht në katin e 5 tek shkallët ka qenë aq e madhe saqë shkatroi pothuajse të gjitha dyert e pallatit, por dhe ashensorin. Fatmirësisht asnjë banor nuk u dëmtua, ndërkohë që sipas tyre shpërtimi ishte i fuqishëm dhe shkaktoi panik. Ne ishim gjumë, kështu që nuk e përcaktojmë dot, do thon se ishte shpërtim. Ja, dera dhe edhe dera këtu brenda. Do thon kjo e mbyllur. U ashulla e shive, ajo që kam unë. Ja, kaq. Kudo se ishte anë një shpërtim i jashtëzakonshëm. Ky që është vënë këtu, ky na jemi që është vënë te dera. Shumë njërë jomi. Gjëtë tjetër nuk dim. Asesori që nga kati i 7 dhe i në katë parë, qëpë qëpë. Plus, që a keni pa dyre, penxere, e shpërnime tjera, dhe me rije, dhe me rije. Ja, këtu s'ka konflikt e pare, nuk e gjithë si ka bova ki ke punë. Hetuesit dyshojnë se agresori mund të ketë ngatëruar adres pasi në palat nuk ka persona me precedent apo konflikte. Pas marrjes në pyetje të familjes Kaçorit, të cilët kanë banesën pranë vendit ku vendos tritoli, doli se kryefamiliari Naim Kaçori, ish drejtori postës së Peshkopisë dhe bashkëshortja e tij me profesion pediatre, nuk kanë konflikte. Por policia ka nisur të hetojë mbi aktivitetin e njëri prej djemve të familjes i cili jeton në Spanjë, ndonse familjarët mohuan kategorikisht përfshirjen e tij. Tritori është aktivizuar me fitil, ndërkohë që agresori i maskuar me kapele është filmuar nga kamerat e zonës pranë pallatit. Për identitetin e tij nuk ka të dhëna, ndërkohë që policia po sekuestron pamjet të bizneseve të tjera të cilat mund të kenë fiksuar autorin.